Ç'është me lule, kishte me qef. Zemra, unë bëj çat më doj qefi. Dashuri. Gjërat e tjera mund të jenë mirë për ty, jo për mua. Kupton? Sepse çdo gjë është subjektive dhe varet nga personi në person. Bravo, bravo. Unë dua ca gjëra, ti do ca gjëra të tjera, ai do ca gjëra të tjera. Po do ca gjëra. Prandaj jemi të bukur, se jemi të larmishëm. Ca gjëra janë gabim. Bota, prandaj është e bukur zemra, se ka vend për të gjithë. Për atë arsye është e gabuar. Ka vend për të gjithë. Ca gjëra. Mos bëni bryla. Edhe pse unë e ti mund t'i duam, janë gabim. Se kështu është jeta. Ca gjëra janë gabim. Gabo, se do të thotë që jeton. Gabo. Po, bravo, dhe reflekto. Në këtu pëdu me dojnë. Gabove, kërko foli, reflekto. Tu i publikut, i bona, gjitha këtu. I bona e sapet pa lapse lidrë, zemra, pa në gjin i bona. Jo, jo, me një plus një bojnë dytë, thjeshta jënë. I bona e sapet pa në gjin. Jënë shumë thjeshta. Po nejtë, se ditë linjën dhe festojnë brenda. Ose ke mara. Se dhe ti e dina gjë. Më zdi asgjë për vete, të di për ty. Që do më dërgosh dronë. Më zdi asgjë për vete, jo për ty. E ndjej se do dalësh. E ndjen se do dalë. E ndjej. Ok. Po në ditë linje në takë muru, do ma urosh ti mu? Jo. E? Jo, nuk jam njeri që mund të të uroj ditë linje. Mund të ku muru ty ditë linjen. Ti jo. Edhe në momentin e pështirë të tonë. Urdo? Ti dhe Ilnisa. Qa? Ma keni shkatru ditë linje. Qa viktime e, ua... Unë s'po viktimizoj, po të them një fakt. Së është e vërtet. Ku po viktimizoj, ma? Kini, ora, 12 e kuptum që e ki datën e lindjes, është një fakt i ndodhur. Ta urum, dhe ti u viktimizove, dhe u shpreje, unë e kom ditë linjen matë keqë një jetën time. Po. Qik bëjshe ato rolin tëndë, i fryve, qirit. Se isha me dy njërës që më shkruajtën me të ra orat 12 nga fishekzjarët, më shkruajtët në pasyrë se the, ditë linjën tonë e kime pritja është këtë më do ma urosh. Po je lejtare e varfër. O, fakt, thank you që ma kujtove të qenë rejtare e varfër. E kishit pëshirë atë gjënë. E kishit pëshirë më njësin tjetër. O, sa bukur që ma kujtove. Ti si do e pëshish kësa radhe. Sa bukur që ma kujtove. Do të kujtojnë në një tjetër, se i ke arruar. Edhe i e vërtej që i e lejtare e varëpër. Nëse diqka ka... Me këto që në ndohë. Nëse diqka ka thonë, bukur është edhe kjo. E ka shkryt. Ndaj teje. Dhe pas te ka fshi. Nëse, se Ilnisa ka thonë gjërat bukra, gjithmonë. Po kjo është një në ndërë. Dhe i ti pa funcisë vështrimeve... Dhe do e përdorë në brenda kështë shie, sot jemi në pishat e halëve, të rështuara, në rështë për kamë. Luta, mund të kujtoj gjëra tjera për duash. Dhe i tare varëfër. Me këto që në ndodhën, Meriton. Se je. Me këto që në ndodhën. Duke dëgjuar të tila, mua betë, debatësh... Mbyll veshët. Të gjithë të ditë. Mbyll veshët. E bën të ditur që jeni lejtare varfër. Je. Dhe datën e lindjes do ma urojë shpirt. Ciao. Pa tjetër, ja urojë dhe... Po njerë thë jo, ta shpo. Njështë dhe që s'njo. Si të dushti? Po apo jo? Zdo jeshe lumëtër. Si të duhe? Që jam brenda për finale. Si të duhe? Kjo është e keqja. Mirë. Se lumëtër zdo jeshe. Po mos haro, unë do të lumëtëroj ty. Do thrasim meqë. Do bëj kërkes, thrasim meqë. Uroj. Limoni! E, Jarjolla! Limoni e vesha? Lepur! Limoni! Limoni. Një veshje limoni. Një veshje limoni dhe një pale atlete za një makinë. Ha, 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 po numri këmë bësa që. Francesca e ko nishin. O, Graciano, pëse e ke nga të smuarë me unë nga e gjole? Nuk duha ta diskutojme. Dinë një gjë për ata dy? Nuk duha ta... Sa unë jam gjithë të ditë që po e pyës edhe s'po të regojnë. Nuk duha ti... Kanë një gjë? Po për nga shopë... Kanë pas një gjë? Kelve me roba limoni. Ke pas një gjë me gjole? Francesca, Riola... O, zonë... Se po e mendoja dhe një që përshive. Gjallë them, stopoj e këtë më abetë. Ke pas një gjë? Keni pas një lidhje për një një Mu si këte përgjigja si do leshtë? Jo, punojmë në të jetë institucion. Jo, këte e di. Këte e di, e di dinë të gjithë. Ti u linë të antërëfimi. Ti është përpës. Kam ca pyetje pa përgjigja. Ti e di që jam kurioz e madhe. Kur që pyetje? Urna? A e pyetje që më gabën mua? Po.
Dhe pra ne përmë pyët qalitje ka më me dhe jasë. Po të pyës, jo, unë të thash pse e sheshove e shkollaj, po tani të thash, ops, mos kanë qënë të lidhur jashtë. Mos kemi qënë të lidhur jashtë, jo. E më po pyës, rëbur, po, apo jo? Zogu vogël, zogu vogël. Qa të bërë më shumë? Zogu vogël. Se bërë si këta më shumë? Si kush këta? Ose mjetë gjithë. Si këta tjetë. Ja më shpyrë në mërë të më. Limoni do që. Po ti pyët patë kesi punë e këtyre tjerë. Po patë kesh më, pëse duhet pyës me të keshëm? Patë.